Pra, ky ishte parashikimi i motit për sot të nderuar shikues, ndërsa ne jemi rikthyer në studio tani për të filluar bisedën me mysafiret e ftuar. Sot pritet të njësë festivali i filmit Frankofon dhe për të na treguar më tepër sa i përket organizimit të këtij festivali, në studio kemi të ftuar zonjën Isabel Kombarnus, shefe sektorit për bashkëpunim dhe veprimtari kulturore në ambasadën e Francës, po ashtu dhe Fikrie Plashniku, sekretare përgjithshme sektorit për bashkëpunim dhe veprimtari kulturore. Përshëndetje, mirë se erdhët në programin e mëngjesit. Faleminderit për ftesën. Atëherë pra, sot priset të njësë festivali Frankofon, edicioni i 12, me siguri që gjithçka është gati. Aujourd'hui, il y a l'ouverture du Festival francophone de sa 12e édition. Sûrement tout est prêt. Çfarë do të kemi rastin të shohim në këtë festival të këtij viti? Qu'est-ce qu'on aura l'occasion de voir durant cette année? Alors, c'est effectivement le rendez-vous annuel du cinéma francophone. Il y aura cette année 10 films qui seront présentés. Domethënë si vjet do të jetë takimi vjetor, edicioni 12 dhe do të ketë 10 filma. Donc c'est sur 3 jours, ce soir jusqu'au dimanche, et donc les films vont se succéder ce soir et puis demain et dimanche dans l'après-midi. Toutes les séances sont ouvertes au public et gratuitement. Në Prishtinë fillon sonte, do të zgjas deri dielën mbrëmë. Të gjithë vlen të theksohet se gjithë filmat janë falas, hyrja është falas. Po, këtë vit është vendosur që festivali Frankofon të zhvillohet në 3 vende, në Prishtinë, në Prizren dhe në Leposavić. Cette année, le festival aura lieu à Prishtina, à Prizren et à Leposavić aussi. Po, pse është vendosur që ky festival të zhvillohet në këto 3 vende për këtë vit? Pourquoi vous avez décidé d'organiser ce festival dans ces 3 villes-là? Alors, Pristina, évidemment, c'est la capitale, c'est là que le public est le plus important. Prishtina, sigurisht, pasi që është kryeqyteti dhe ka një publik më të madh. Prizren, parce que c'est un peu la ville du cinéma au Kosovo, avec le festival d'Okufest. On sait maintenant que la ville est voilà, un peu le symbole du cinéma, de ce cinéma en tout cas. Prizren, për faktin sepse është qyteti i kinemas, me organizimin e Dokufestit dhe e dim se symbolizon qytetin e kinemas. Et Leposavić, parce que nous avons commencé une coopération avec cette ville, donc du nord du Kosovo, et qu'ils apprécient aussi beaucoup le cinéma français. Leposavićin, po ashtu pasi që ne kemi filluar në bashkëpunim me këtë qytet të veriut dhe e vlerësojnë shumë kineman frankofone. Po, programi do të jetë i ndryshëm, pra filmat të cilët do të prezantohen në Prishtinë nuk do të jenë të njëjtë me ata të cilët prezantohen në qytetin e Prizrenit dhe të Le programme Leposavićit. sera différent. Donc ça veut dire les films qui seront projetés ici à Pristina ne seront pas projetés à Prizren et à Leposavić. Alors, à Prizren, les films sont les mêmes. Simplement, Prizren a choisi un certain nombre de films. Ne souhaitait pas présenter tous les films. Leposavić, c'est des films un peu différents parce que c'était une demande en fonction de la langue, traduction en Ka serbe. qenë një përzgjedhje në funksion të gjuhës, sa i përket Leposavićit, ndërsa Prizreni njëkohësisht e ka bërë një përzgjedhje në funksion të nevojave që ata i kanë pa, domethënë dëshirës përzgjedhjes filmave. Në Prizren dhe në Prishtinë do të jenë filmat parafërsisht të njëjtë, ndërsa në Leposavić jo. Po çfarë filma do të kemi mundësi të shohim? Quels seront les films projetés? Alors, peut-être il faut dire que cette année, nous avons choisi un thème qui est l'adaptation de la littérature au cinéma. Ndoshta do të më përmend faktin se këtë vit kemi përzgjedhur një temë që është adaptimi apo përshtatja e literaturës, letërsisë në kinema. Pourquoi? Parce que c'est un thème riche, il y a eu énormément d'œuvres adaptées. Ce peut être aussi bien du roman que du roman historique, du roman policier. Pse është bërë kjo? Për arsye sepse kemi shumë mundësi përzgjedhjesh, domethënë përfshin shumë fusha. Mund të jetë roman aksion, mund të jetë vetëm roman, novele të tjera. Po si do të filloj sot programi? Për dallim nga vitet e kaluara, keni edhe një mysafir nderi të rëndësishëm. Vous avez aussi une invitée très importante ce soir, comparée aux autres années, aux années antécédentes. Comment ça va se dérouler ce soir? Effectivement, nous avons une invitée, Madame Chantal Akerman, qui est une grande réalisatrice belge,
qui a travaillé évidemment depuis maintenant 30 ans dans le cinéma. Sonte kemi një të ftuar të nderit, siç e përmendët edhe ju, që është zonja Chantal Akerman, që është realizatore belge, që ka eksperiencë fushën e kinemas dikon 30 vjet. Et donc, il sera là pour la présentation de l'un de ses films, qui est La Captive, qui est le film d'ouverture ce soir. Ajo do të jetë në Kosovë për të prezantuar një nga filmat e saj, që është La Captive, apo E zëna rob e burgosura, që do të bëj hapjen zyrtare sonte. Alors, c'est un film qui est adapté d'un roman d'un grand écrivain français du début du XXe siècle, Marcel Proust. Filmi është i adaptuar nga romani i shkrimtarit francez Marcel Proust, shkrimtari fillim shekullit 20 në Francë. Et donc, durant tout le festival, nous allons avoir donc une succession de films qui sont des adaptations. Gjatë tërë festivalit do të ketë filma që janë adaptuar nga literatura, letërsia. Donc, il y aura des films un peu pour tout public. Do të ketë filma për publikun e gjerë. D'abord, je vais citer les films pour les enfants, puisque c'est quand même un public important. Do dëshiroja të përmendja filmat për fëmijë, pasi që është një publik me rëndësi për ne. Voilà, Mia et le Migou, Titeuf, Monsieur Hublot. Mia et Migou, Titeuf, Zotri Hublot. Alors ensuite, nous continuerons avec un film français, La Princesse de Montpensier. Nesër, pra, pastaj vazhdohet me Princesha nga Montpensier. Un très beau film historique en costume. Një film shumë i bukur historik me kostume tradicionale franceze. Nous aurons également L'écume des jours demain soir, qui est un film adapté de l'écrivain Boris Vian. Do ta kemi pashtu L'écume des jours, një film i adaptuar nga romani i Boris Vian. Oui. Avec notamment l'actrice Audrey Tautou, que je crois les spectateurs kosovars apprécient beaucoup. Me aktorën franceze Audrey Tautou, që besoj që spektatori kosovar e vlerëson shumë. Et ensuite, un film tiré d'un roman écrit en français, mais par un Afghan, Singé Sabour. Pastaj do të vazhdohet me një film të adaptuar nga një roman i shkruar nga një afgan, që është në frëngjisht, që quhet Singé Sabour. Voilà, ensuite, dimanche, il y aura encore 4 projections. Pastaj do të vazhdohet dielën me 4 shfaqje të filmave. Une Couleur de peau miel, adapté d'une histoire coréenne. Ngjyra e lëkurës, më thonë që është adaptuar nga një histori koreane. De nouveau Monsieur Hublot, un film qui nous est proposé par le Luxembourg. Do t'ju jepet mundësia fëmijëve prapë të kthehen në teatr dhe të shohin filmin Zotri Hublot. Ky film është ofrohet nga ambasada e Luksemburgut në Prishtinë. Ensuite Peau d'âne, un grand classique français. Pastaj do të vazhdohet me Peau d'âne apo Lëkura e gomarit, adapté d'un conte de fées, që është adaptuar nga një prall. Et pour finir, le deuxième film de Madame Akerman, La Folie Almayer. Dhe përmbyllja e festivalit Prishtinë do të bëhet me filmin e dytë të zonjës Akerman, që është Shmenduria e Almayer. Pra, do të ketë një laramanit të filmave të cilë do të prezentohen në kuadër të festivalit frankofon. Do të ketë filma për të rritur? Il y aura des films pour des adultes et pour les enfants. Unë dërgoni pak orën? Pourrez-vous nous parler un petit peu des horaires? Alors, les horaires, peut-être que c'est mieux de signaler au public qu'ils sont sur le site de l'ambassade, de l'Alliance française, sur nos pages Facebook. Nështë është më mirë mi përmend publikut webfaqen tonë, faqen Facebook. Atje ku mund t'i gjejnë gjitha oraret? Faqen e Aleancës Franceze, njëkohësisht dhe aty mund t'i gjejnë gjitha oraret e filmave të këtij festivali. Pra do të ketë një program të pasur, sot, nesër dhe pas nesër. Il y aura un programme riche ce soir, demain et après-demain. Absolument. Et aussi, ce que je souhaite souligner, c'est que c'est un moment important pour la francophonie, puisque donc, ce festival est organisé en partenariat avec, bien sûr, l'Alliance française. Do dëshiroja të përmendja faktin se është një moment i rëndësishëm për frankofoninë tërësi, pasi që ky festival organizohet sigurisht në bashkëpunim me Aleancën Franceze, mais également avec les représentations diplomatiques
de la Belgique, du Luxembourg, de la Suisse. Po, këtu Por e edhe me disha përfaqësitë diplomatike të Zvicrës, të Luksemburgut dhe të Belgjikës, njëkohësisht prezente në Kosovë. Po, bashkëpunimi me ambasadet e tjera, përveç këtij festivali ku shihet që ka bashkëpunim, ka bashkëpunim me ambasadet e tjera? Et est-ce qu'il y a d'autres coopérations avec les autres ambassades? Nous avons bien vu que vous avez coopéré pour le festival, mais quelles sont les autres coopérations? Avec ces ambassades, bien sûr, principalement le Festival de la francophonie au mois de mars, qui est donc, vous savez, le grand rendez-vous consacré à des activités culturelles francophones. Ju e dini se në mars është festivali frankofonisë, është një prej takimeve më të rëndësishme të tërë vitit për frankofonët dhe ne bashkëpunojmë me ambasadat që u përmendën më herët në këtë rast po ashtu. Donc qui a lieu autour du 20 mars, qui est la journée annuelle de la francophonie. Dhe ky aktivitet organizohet diku në rreth 20 marsit, që është dita ndërkombëtare e frankofonisë. Po, me qenë se këtë vit është edicioni 12, pra veç e dini se sa arrin të vinë shikuesit për të parë këta filma në... Vu que cette année c'est la 12e édition, Që këtë vit bëhen teatrin kombëtar. savez-vous, est-ce qu'il y aura du public ce soir? Est-ce qu'il y en a eu avant? Y a-t-il des intéressés pour le film francophone? Écoutez, si je me fie à ce qui s'est passé l'année dernière, et même il y a 2 ans, la salle était comble au théâtre, donc j'espère que ce soir ce sera la même chose. Nëse I referohemi asaj që ka ndodhur, domethënë festivalit apo javës të filmit frankofon të një viti më parë ose 2 vjet më parë, presim që salla të jetë plot, siç ka qenë edhe 2 vitet paraprake. En tout cas, la cérémonie d'ouverture est ouverte à tous les publics et gratuitement. Megjithatë, duhet përmendur se hapja ceremonia e hapjes është e hapur dhe filmat janë falas për tërë publikun. Po. Unë ju falenderoj shumë për kohën që ofruat për ne dhe për shikuesit tanë. Je vous remercie beaucoup pour le temps que vous avez réservé pour nous et pour notre public. Faleminderit. Atëherë të nderuar shikues, këtu dhe përfundoj bisedën me mysafirët e ftuar për të vazhduar programin e mëngjesit me lajmet më të reja sa I përket sportit vendor dhe ndërkombëtar. Pas godelit edhe Bogaj bëhet kampione botës në peshngritje. Shqipëria e gatshme për miqësorën kundër Francës. Federer dhe Nishikori kalojnë në gjysmëfinalen e Londrës. Zhvillohen ndeshjet e Gjiros së 5 të Euroligës në basketbol. Sot fillon Rally I Walesit. Pra këto dhe materialet të tjera do të keni mundësi të ndihni në vazhdim, materialet të cilat I ka përgatitur kolegu Imi Sarduli.